Thash qen bre qeni bre. Kojna bre? 15 vjet more, pe pensionerit me lyp pare. Tha hoxh, nëse tha s'i jep ti, tha du të m'i qitë prej pare prej të mija. Po i them unë omën ta qifsha. Po jo xhaveto. Çka jo? 50 vjet kum punu, Rami Sadi. Po, po. 50 vjet kum kontribu për këtë vend. E se do një Tonë marrë që qashtu, dhe o, ura, Qamilu. ai vjet dhe t'i ki 200 ura, Pa nxirje. kokërmorje. Isi buc, tash qifsha në umën, ku mi morën ato? Po si tha pesë paret njerë se s'tonë janë ato. Xhaveto, vëlloj bët vakt i shtirë orë. Vëlloj Qa me ma bo? kris korë së kom. S'di ka jaman njeri. Po ti vënë se dola në pazar thash blej harq. A i te, Po. çmimet i kishin Po, qenë po. havo. Ty be s'ka pse del njeri. Çka me blej? Me 80 euro. Mirë. Nëse tha që më lënë Ha? me kaq. A, që kjenci? Ku je mërë ti? E ta Hajde, vitra ti bonjour. kopën, ha? Lela ile, ku me marrë ato pore? A fabrik për do nana? Genc? A po mëse hiq, qysh je bac? A je mirë? Po mësë Qa po leshën. bën? Inshallah, s'ka go ty. Jo tybe se ka të në thotë. Hajtë se tybe ti për një të mirë se orë. Pa s'ko një orë që ti dhash 5 euro, ku i le? Me 5 euro në një mujt ble kokra tensionit. Qka thash? A se te për ose bol thash? Ja, këtë Valla, ishte një ka janë gjja. Po, pasha zoti shtot me oma të ki, dije. Edhe qa u murë vesh puna jotë kështu. Nuk e bo sin ka san, nuk e bo. Bilaj një herë mujt vjen edhe lyp ma pak. Jo ty. Pa e pa e vesh pak Pa afro ke më. qori rahat. Ue, Allah, që ka mirë ma go boni, edhe t'jep sha më honë ksha mët. O Genca që s'ti e pore, ka dhe gjyshës tonë tani a rrudh natën. Pa i në unë një qifsha, unë kur i kom pos vjetë e ti, në tavolinja besha pare, Po i po pasha më stem zotin bre. e gjavet gjenerata ju në atë ku baskijat me bëthi këpëtshëm. Ti e din? Ja, kërkosh dhe me punu në ditë sotit, krej dojnë me nxe bëthën Qa zyre. është? Jenë halit keq. Jenë të anu. Po i tyve na kena faj. Mirë e ki. Unë e bi pa këkër sheqeri gjavet. Ehe. Hajde gëzuar. Ah, gjavet të përqysh ti dhe një për një gurë. Lje valla ile më sën ka mo. Sa kushtoj kjo? Do të shvet bile vallahi. Po me sa të parë në 30 voj blej. E, disa i që ti blena na bre. Je ty bese den. Je ty bene dena. Ma e den so. Ja, ja. Ama bocit pak i kërkaj? Jo vallahi kjo je thët s'jep. Ama veç pak. Ja, ku i mërë me këtë këtu? Po, pa pelim ka kanë, s'po ma boj ka heq. Qo me këtu i pata, qo me këtu i. E psës bre. A me ta se sa në pjebe, dhe që ja prishin dhëm. Vallahi edhe mu që të më ka traftu. Po, Ishte a? në një nguj, bese që amilo trubulu barkin ma ko krejt. Li Allah i edhe ti. Gjave, qa u bo me gjatë protest? Pa i na më një qifsha, a gjithë me duhet mi organizu këto protesta? Po pikërisht ti Gjavet je kon organizatori këtyre protestave. Një me. Edhe ata ty të ngojnë ata Po usta normal aty. që jone. Po unë gjithë e kom organizu, po ti kur nuk je orë në Li protest. Allah i Le bro. Ta kona qatë kofe që amilo. Për gjinë shta goblina që ko bre?